Është apo nuk është në rregull shëndeti mendor Ilir Metës? Këtë kthesë morën diskutime sot në Komisionin Hetimor Parlamentar për shkarkimin e presidentit. Fillimisht ishte anëtari Spartak Braho, ai që kërkoi për presidentin Ilir Meta një vlerësim për gjendjen e tij psikike, për shkak të deklaratave të tij. Të njëjtë lind diskutimin ndoqën dhe anëtari tjetër Edmond Stojku. Në materialet audio dhe vizive që ky komision disponon lidhur me deklarimet e presidentit në data të ndryshme të periudhës zgjedhore, të krijohet përshtypje se ai shfaqet në gjendje psikologjike dhe karakteriale as pak normale, prandaj unë shtroj problemin si vlerësoni ju si specialist mjekësisë gjendjen psiqike të presidentit, mos jemi në kushtet e papërgjeshmërisë të tij. Këtu diskutohet për një labilitet emocional, një luhatje e theksuar e humorit që në gjendjet e stresit varion me shpërthime të cilat në fakt arrin që të keqpërdorin momentin dhe të arrin në vendimarje të gabuara të individve me pushtet. Megjithatë, kryetari i Komisionit Alket Hyseni dhe anëtarja Klotilda Bushka thanë se po hetohen shkeljet kushtetuese gjatë fushatës zgjedhore të 25 prillit dhe jo shkaqet. Pavarësisht se është një nga rastet që parashikohet në kushtetut, procedurat cilët ne jemi vënë lëvizje nga kërkesa e 49 deputetëve nuk është rasti konkret. Megjithatë, për merakun që ka zoti Braho mund të jepni një përgjigje për ai sa ju mund të keni një orë të kufizuara. Prandaj është një procedurë tjetër ajo që parashikohet në nenin 91 të kushtetutës, ndërkohë që ne në bazë ligjore, në objekt pune të këtij komisioni kemi pikërisht verifikimin e hetimit të shkeljeve që pretendohen nga kolegët deputet dhe nëse janë të tilla që do përligjen shkarkimin. Kështu që unë nuk paragjykoj kërkesat e secilit koleg. Deputeti Myslim Murrizi gjatë diskutimit ngriti dy çështje. Do doja të kishim dispozicion mbledhjen tjetër praktikën e shkarkimit presidentit Italisë Kraksit 93. Do të kishim të pranishëm një seancë gjimore, ndoshta me dyrë të mbyllura, siç e thot rregulloria. Shefin e shërbimit informativ, ndoshta edhe drejtorin e policisë së shtetit. Pra, përpos përgjigjes thatë me shkrim, nëse shifet e arsyeshme. Këtë premte të gjithë anëtarët e Komisionit Hetimor zgjodhën dy ekspertë ligjor të komisionit, Erind Mërkurin dhe Artan Spahiun. Kryetari i Komisionit Alket Hyseni tha se kanë ardhur shkresa nga SPAK dhe nga AMA, nga policia dhe nga Bashkia e Tiranës në lidhje me procesin e hetimit për shkarkimin e presidentit Ilir Meta.